Shikues të nderuar, mirë se takohemi sonte në emisionin Zëri i Arsyes. Sot zgjodhëm të flasim për 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës me një Z të ekuilibruar të politikës kosovare. Kështu do ta quaj një personalitet që është i qetë edhe i matur politikisht. Me ne në studio është deputeti Ilir Deda. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej, faleminderit më ftesë. Fillimisht dua t'ju kthej mbrapa 10 vite. Si e kujtoni momentin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës? Po, unë ende rënqethem kur të kthehem mrapa në vitin 2008 me atë 17 shkurt. Ajo ka qenë një ndjenje papërshkrueshme që populli jonë më në fund e fitoi atë çka e meriton, shtetin e pamvarur, një lumturi e hatashme që po dhe një dhembje për një sakrificë shumë gjatë, shumë brezave, edhe një loj fitore historike për balë pa drejtësive cilat ju kanë bërë popullit tonë, me ata që në fillim të shekullit 20 është bërë një pa drejtësi, ndërsa është korektu me shtetësi në fillim të shekullit 21. Edhe unë kam pas, e kom pa një energji të madhe edhe të njerës tonë, optimizëm të hatashëm, një shpresë që më në fund tash që jemi të lirë me shtetë, faktikisht, Kosova do të përparon shumë shpejt. Dhe një vullnet për angazhim që shtetësia jonë ta ketë kuptimin e vetë në përmjet një populli shumë më të lumëtur sësa që është sot. Dhe po qëndrojmë edhe pak në atë ditë, nëse kujtojmë, ishin diskutimet e gjata, s'pondoll, pavarësia, si e komentoni ato momente, a pritnit realisht se jemi afër ditës kur do të shpallet pavarësia? Apo ishte gjithë shka, a i besim se janë vetëm fjalet? Unë e kom besu kur e kom pa në media mbledhjen e kuvendit, kur është votu deklarata pavarësisë dhe që është shpallë. Pavarësia, shife për neve që jemi një gjeneratë, pak ma në moshë, e cilë të kemi kalu edhe në ato, në të jemi rritë në turbulinat e viteve në të dheta, në represionin e viteve të në dheta, lufta në fund, për liri në fund të në dhetave. Unë për veti e kam pasi, ka pas shumë momente kur ne asë nuk kemi mujtë me besu që Kosova dhëtë bëhet shtetë i panvarun, dhe ka qenë shumë emocion, do më thonë, unë me thonë ka qenë ditë emotive, edhe emocion shumë ka zgjat një dy vjetë me të regu drejtën, që e vlen me luftu për një vend i cili zhvillohet shumë shpejt, që është u komendu, po unë thjesht atë kohë, thesha, okej, 2008-ën kemi problem me Serbinë, komendu thellë që në vitin 2008 shumica e vendeve të botës do të na nje, unë komendu me 17 shkurt të vitit 2008 që në fund 2000 e ati viti, ne do të kishim ma shumë se një që njohje në tërkomtare, dhe se ashtu do të tentohet që Kosova të bëhet pjese kombeve të bashkume, me qka askush nuk do të kishte më drejt me thonë Kosova së është shtetë legjitim në bot, edhe që ne me të vërtet mas qëtë aty në vujtjeve që i kemi kalu, do të ndërtonim një vend ku askush nuk do të vuante më. Pra, kështu e keni mendu, kështu po, e keni pa. Qysh po ta thëmë që ashtu e kom ndje, po. E ma ndje e kom mendu. Kur jemi të kjo ko, bisedimet në Vjenë kishin përfunduar, plani i presidentit Ahtisari ishte formësuar, dhe diskutoj për qështje ditësh. A e dimit ju realisht datën e pavarësisë? Jo, nuk e kom ditë. Se diskutohej shumë? Jo, nuk e kom ditë. Nuk e kom ditë datën. Mënojë qatë dile, edhe kur tjertë thonin sot do të shpallet, ato pa e pa shpalljen nuk e kom besu, sepse ka qenë e pabesushme. Po edhe atë gëzim, nasi popull nuk udzoj me haru kur asnihere. Me edhe atë unitet, atë gëzimin cilin e kemi ndatë gjithë bashkë. Sepse ajo e ka kalzu matë mirën e popullit tonë. Dhe më thënë që ajo gëzimi, shpresa, lumëturia, edhe një loj falenderimi për gjitha ata që si janë me ne e për sakrificën cilin e kanë bo, ose e cila ju është bo,
Do të thonë, kjo është dashme qenë një lloj parimi udhëheqës që është duhet me undërtu shteti jonë. Dhe pas bisedimeve në Vjenë, rruga e vetme që ishte shpallja e një anshme e pavarësisë së Kosovës, pasi që si duke nuk pritej diçka tjetër, ndonjë iniciativë tjetër nga Këshilli i Sigurimit apo Asamblea e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, apo ja? Po, me të kallëzu drejtën, mu nuk më pëlqen me i thonë shpallje një anshme, sepse ka qenë shpallje e koordinume. Bashk me miqtë më të mëdhaj të Kosovës. Dhe atëre nuk është që shtetet përkrahëse të Kosovës vetëm e kanë pa atje kuvendin e Kosovës të marrë një vendim kokën veti, po ka qenë e koordinume me ta. E për këtë arsye, ka njerëz edhe në perëndim sot që i referohen si shpallje në ashpër pavarësit, kur tako edhe unë të shrifem me dikën që i referohet në atë mënyrë, i thomë nuk është e vërtet, është e koordinuar. Të më thonë, ju keni marë pjesë njëjtë, në bashkëpunim me juve, në koordinim me juve, shteti jore ka shpallë, kuvendi i Kosovës e ka shpallë pavarësinë, dhe një keni një... Pra një fuqishme, këtë qenë. E, qashtu. Po, dhe e tha që keni pritur shumë brenda këtyre të viteve, të ndodhin shumë. E keni menduar edhe një ulse të Kosovës në OKB? O, unë atër me nësha që në 2018, na kemi qenë ofër antarësimit në BE. Nështë ta kom qenë naiv, nështë ta kom qenë shumë optimist. Unë nuk kom mendu që në 2018 ne do t'jemi ende në mos marveshje me Serbinë, që nuk do t'jemi antari Kombeve të Bashkuara, që nuk do t'jemi antari NATO-s, që nuk do t'jemi ma ofër integrimi Bashkim Evropian, që do t'flasim për demarkacion e liberalizim të vizave dhe 10 vjetë mas pojtë pavarësisë. Gjitha kom mendu që do t'bëhen ma shpejt, sepse ka egzistu momentumi që ato të bëhen ma shpejt, po një pjesë përgjithsi se kemi edhe na si vend. Së mundemi ta shkrit përgjithsin mja lënë miqve të Kosovës, po përgjithsin pëse se kemi bo Kosovën më të mirë, e kemi na cilë tjetojmë në Kosovë. E keni të letë të thoni këtë? Përgjithsin e kemi ne? Po, se është e vërtet. Gjdo njëri për nështë që jetojmë në Kosovë, kemi përgjithsin pëse kemi Kosovën këtu ku është sot. Dikush më shumë e dikush më pak, po është përgjithsi një përbashkë. Drejtuar ka vetja. Po, natyrisht. Për ndryshe nuk mundemi me ndru vendin tonë nëse nuk e shohim cili është roli jonë, apo përgjithsia jonë në situatën cilën jemi. A jeni kënaqur me numrin e shteteve që e ka njohur Kosovën si shtet pavarur? Janë 116 shtetet. Me gjithë në bisedë më herët më thatë se ju gëzoheni kur dëgjoheni se cili shtet që e një Kosovë, gëzohen një shumë. Mu vjen shumë mirë, sidomos në këtë kontekstin që jemi në këtë fazën përfundimtare të bisedave me Serbinë, në atë lobimin e tyre që ti zhbën një ohjet e Kosovës, në një pozicion armiqësor të Spanjës ndaj Kosovës, e mos lasin Rusisë e gjarat e tjera, po a, një qinë që i është dasht me qenë pikësynim në maksimum 2 vjetë të para, sepse atër ka pas logikë, pse t'jen 100. Edhe në vitin 2010, para se mi fillu ky, masi që gjykata ndërkombëtare drejtësisë e dha mendimin që shpallja pavarësisë Kosovës nuk e cënon drejtën ndërkombëtare, që ishte një legitimitet i fort për neve, ne vend se atër të thonim nuk hymë në dialog teknik me Serbinë pa i bon 100 njohje, e disa prej neshën Kosovë jemi mundu që pak të më të themi këte, mas paku, që nuk ka kuptim nëse si kemi 100 njohje, sepse i kishim shumicën në shteteve të botës të latin njënin Kosovën, edhe ne mund t'inim në atë ta fillonim në dialog në dryshe, jo 7 vjetë jemi të umarë me temat në gjajshme. Po, në atë e poshëzën e kemi marë në fund të vitit 2010. Edhe nëse e shë, mes 2008-shit dhe 2010-shit, përpjekja për diskutimi shoqënor ka qenë shumë më shumë i bazuar në disa vlera që duhet me u duk shteti jonë, dhe më thonë përgjegjësia institucionale, mos keq përdorimi i paras publike, qka është me rëndësi për me qenë nasi shtet matë sigurt në arenë ndërkombëtare, edhe mas vjedhjes industriale të votave në dhjetorë 2010-ës, Kosova e ka marrë një lloj tepozhse. Sepse ajo ka qenë një goditje e madhe për gjithë njerëzit, cilët janë përpjek
për përparim të Kosovës, sepse ju ka të regu që dikush tjetër mund dhe të më ardhë me i vjet 40% votave, me metën pushtet edhe me bojtë shka dënë, e ti mbetesh në margjina. Dhe pse kur kush s'ka metë në margjina, po ka qenë dekurajuse për shumë njerëz. Sepse s'kanë mujtë me pranu që në shekullin 21, të pak të në qajo Evropë, nuk e pranon një vjedhje të tilë të votave, e ata i kam pranu. Dhe flasim tani pak për arritjet. Cilat janë si pas ju zhvillimet, avancimet e Kosovës brenda 10 viteve shtetë? Për brenda 10 viteve, ato jënë, unë pikëspari e kom pa rastet individualet njerësve. Të më thonë sukseset cilat njerës t'i kanë mëri vetë. A është ajo mërenda Kosovës, jashta Kosovës, në artë, në kulturë, në sport, qmime cilat i kanë marë njerës ndërkomtarisht, që të regonë që Kosova e vogël mund të bëj garë me shtete shumë të mdhaja. Kjo është, të më thonë, kjo të regonë potencial që ka vendi jonë, populli jonë, rinia jonë, të arritun atë njerëzve tonë, po faktik, na nuk kemi pas politikë shtetnore cila i ndihmon të arriturat, apo e cila synon ma shumë për zhvillim të vendit. Për shembull, na nuk, shteti jonë nuk ka bo asgjë që të ketë zhvillim ekonomikë në Kosovë. Dhe të numërojmë të arriturat? Ah, në regull, të arriturat. Tash, nuk po du me hy me emna, se muj me haru dike, nuk po du, po dhe më thonë. Në sport, art, kultur, është mbëri, suksese individuale njerëzve mrenda dhe jashtë Kosovës ka, një potenciali cili është duke u zhvillu si të mos në këtë sektorin e teknologjisë informative, e cila e veqon Kosovën për gjithme në Balkanin përëndimor, në bënd të partë, e na nuk pja adim vlerën që asaj, njëjtë është. Pse nuk pja adim vlerën? Po se pse na kemi kalu në përzhvillime shumë të shpejta dhe vetëm rinia e Kosovës e ka kap këtë pjesën e potencialit zhvillimit shpejt teknologjik, ku na po të regom edhe nëse s'kemi sistem të arsimor shumë të mirë, aj talenti i gjallë i njerëzve po mundet me na pru edhe sukses nëse të ke fundit, nasa ka lyp me i pas tre shqiptarë të Kosovës, tri, me punu për ta. E ka shumë shtetet të mdoja në botë, cilat kishin me dasht me ndodhë diçka e tilë, për s'ka ndodhë, sepse është potenciali jo. Dhe më thonë, në e kom pa zhvillimi individual i njerëzve në Kosovë, është shumë ma i shpejt se sa që ka shku zhvillimi shtetora, dhe këtu këmane i ka ndodhë ngecja, ku shëqëria e cëtë nalt e keni stagnim shtetënor. E arritja marë madhe... Se kemi të letë individualisht të ecim dhe ju kolektivisht, qka në mungon? Se s'kemi bashkëpunim? Sepse me najmi vend i vogël. Edhe jemi si vend i vogël, këtu ka njerës që kanë një loj gare njëni me tjetërin, por nuk është e shnosh kjo gare. Sepse nuk do të thotë që unë jam keqë pëse ti e më mirë se unë. Apo mund të gjej një rrugë tjetër ku mund t'je më mirë se dikush tjetër, a i dikush tjetër, dikun tjetër më mirë. Unë me dojë që këtu vjen ma nejnë ndërlidhja e mos pasjes një politike qeveritare në Kosovë të Mirëfillt, e cilja e ka për bazë marjen e potencialit njerëzve dhe zhvillimin e këti potenciali, që ka të bëjnë zhvillim ekonomik. Jo vetëm ditë sodit, po gjithmon po sidomos, hajde me thonë prapën ditë sodit. Në kohë cilët na jetojmë, një shtet është i suksesshëm në qëfëse ka zhvillim ekonomik, në qëfëse e ullë varfërin, qëfëse shërbimet sociale jënë të mira, në qëfëse ka drejtsin atë vend, në qëfëse shërbimi shëndetësor është mira, në qëfëse një ri i cili kur diplomon mundet me mendu si ka me u punësu, apo ku mundet me u punësu. Një shtet i cili ofron barazi, drejtsi gjithë qytetarëve të vetë. E na nuk jemi aty. Nuk jemi aty sepse fatkeqësisht njerëz të kanë uthëqë Kosovën nuk janë të kohës cilin na jetojmë. Ata nuk i përkasin shekullit cilit na jetojmë edhe nuk din me u balafaqu me mundësit, jajtës po thëmë sfidat, po mundësit cilat vendi jo një ka. Unë e mëj me të regu që tash, Kosova ka mundësi edhe në 2018-ën që me një qeveri tjetër me pas zhvillim maramens ekonomik. Sepse jemi vend i vogël, jemi vend mobil,
edhe ka mundësi. Na nuk e kemi kuptuar sa të që në perëndim ka shumë para, për shembull, cila ti mundesh me i marë, me e zhvillu vendin tënë, po dush me ditë qysh me i kërku, edhe ku me i kërku. Unë me fillu, për shembull, prej gjanave bazike. Gjitha këto shtëpi të pafasadume në Prishtinë që janë, që veç po e marë Prishtinën, në krejtë Kosovën, fasadimi tyre mundet me u bo me para prej jashtit. Ka projekte në eficiencë të energjisë sa dush, para sa dush, po nuk kërkush prej qeverisë, nuk shkon me i kërku, sepse aty dush më ullë, me bo një projekt, një para logaritje sa të kushton, me bisedu me njerës të t'i kanë, shpite pa fasadume dhe me i thonë, na mundemi 75% me e pagu fasadimi këtë shpijave. Përsh, unë e veç po e marë si shembull këte. A mos flas tash për lidhjen mjekësi, për sjellje të investitorëve të huaj me rëndësi në Kosovë, cilë ka të gjitha shtetet cilat e ka njoftë Kosovë. E mos të harojmë nuk e ka njoftë vetëm shtetet e perëndimit Kosovë. Do më thonë, veç të vush me ditë me shku me jafëru, qka për dënë. Cilat janë kushtet, ose qka ofron ti si shtet, një investitori serios të huaj, për marrë me investu të ti. E investimi do të thotë, është i mirë për neve, jo vetëm për rritje të punësisë, por për zhvillim të aftësisë profesionale të njerëzve. E tash me tonë këtë rini që kemi, njerëz munden me pas një vend punës i cili e sjell tek e funit edhe një rrog shumë më të mirë se sa që e kanë sot. Unë mendoj që na mundësia për transformim të shpejtë Kosovës është një periudhë 6-vjeçare. Na për 6 vjet mund të mëshë një vend totalisht tjetër, me mirëqenje më të madhe sociale, me popull më të kënaqur, me rini më të kënaqur, edhe me disa shërbime më mirë se sa që janë sot. Edhe me qenë shumë akrenar në kontinent ku jetojmë, edhe me menqëni qysh me i përdor këtë talentin jashtë a Kosovës për me e bo Kosovën të njoftën në botë për mirë. Qka kemi të regu diri tash. Po, njerësët nga kanë udhëheqë diri këtu, nuk munden me e që Kosovën në këtë fazën e ashme cilën po e flasë. Kur po flasëm për arritjet, rjeve mishtë vjen edhe e kundër të angecjet. Ku pati regres Kosova gjatë këtyre 10 viteve? Po mas pari nuk është zhvillu ekonomia private. Na e dim që neve na vynë me i punësu gjdo vjetë më shumë se 30.000 njerës për me mujtë me fillu me ullë pa punësinë në Kosovë. Në Kosovë punësohen 70.000 vetë në vitë edhe pa punësia arritët. E para është mungesa e perspektivës të punës. E dyta, të na nuk ka drejtësi. Kosova nuk është vend i drejtësisë, së është drejtë për shumë njerës. I ki vendet e punës të kapuna, institucionet publike të kapuna, ku nuk lejohet kvaliteti mranda tyre. Nuk është përdor mundësia e përkrahjes të madhe që kemi pasë shteteve të forta së latë nga ka njoftë, për me që përpara, për fundimin e suksesën të shtetësisë të Kosovës, edhe ma në fund Kosova bo një vend ku disa politikanë luftojnë për të ardhmen e tyre dhe cilë të shojnë me gjdo kush që ata duhet të jenë pushtet. E pushtetin e kam përdorë për pasurim të paliqë. Tjetër, që ka shihë një singecje? Pa që ta shadin të jeshe në raport për ku je me ushtëri si e kërkajsh. Ende flasim, unë e shpresoj që në fund këti vitit të të hiqen vizat për njerës tonë. Kene përmend më herë 2019-ën. Nuk bën. Unë e kom thonë, 2019-a nuk bëhet, është fundi i 2018-ës, ose s'ka. 2020-ën nuk dihet. Po kjo është afër, shpresoj që nesër e votojmë demarkacionin edhe fillojmë procedurat e tjera. Pra sot është e mërkurë kur po e gjirojmë emisionin. Po. Mirë, çështje tjera të ngjecës, do të ne i përmendni? Çështja e arsimit, shëndetësisë. Ajo është. Keni vërejtje? Ajo, po, sidomos arsimi. A duhet vetëm rezultati i PISA-s në hap syt që ne të vrapojmë më shumë rreth dijes apo kjo duhet të jetë natyrshmëria jona? Kur flasim për arsim. Nuk na ka hap syt rezultati i PISA-s. Edhe Kosova në 2017 faktikisht, se tash ende nuk kemi dhëna për 2018, me nivelin e analfabetëve funksional,
është kthy në vit në vitet e 1960. Domthonë na kemi shku mbrapa sa i përket arsimimit të popullit ton. E kjo është një lloj krimi i cili është bën ndaj gjeneratave të shqiptarëve në Kosovë, që kanë dashur arsim. Sepse njerëz bën mundësi më të mira për jo ka qenë keq përdorimi i institucioneve të arsimit, shkollave fillore, shkollave të mesme, e fakultetit, për rahatim të disa militantëve partijak që kanë ble diploma e nuk kanë prodhu dije, edhe në fund ti kur të e shoq nivelin e edhe s'ka pas politik të arsimit e cila nuk të shtin mosin zanë se student me mësu për mensh, po ti teorin din me zbatun praktik. Pra to kemi dalë shumë keq edhe në PIS. Njerës to nuk kanë asë mendim kritik, asë është mungesa e aplikimit të asaj që e mësën. Se na nuk e kemi reformu, e pse se kemi reformu, se s'ka pas politika arsimore, qka ka qenë kryesore me majtë Ministrinë e Arsimit, me i punësu militantët partijak në universitet. Universiteti Prishtinës ka qenë ndërtum me gjeneratën e parë të shqiptarëve të Kosovës të arsimum mirë, të më thonë ka mujtë me prodhu dije, shkjens, shkollat e mesme njaj, shkollat filore, në fund vend se me trend të kohës me reformu edhe në arsimin, na i kemi bo jo kvalitativ, ku e ajo është krim. Një populli që nuk arsimohet, nuk përparon. Edhe këtu është krimi i parë, i cili është bo ndaj nesh pi padijës qeveritare. Dhe nëse bëjmë një... A shëndetësin mos të flasë. Aja shëndetësia, unë e di që ka storje suksesit, unë e di që ka përpjekje që disa sektorë të shëndetësis me u përparu, po nuk është politikë shtetënore aja. Ato e në fthjesht mjekt e Kosovës cilë mundohen me bo matë mirën në situatë cilë njemi, anë 18 mujtë e kaljumë, rrëth 30.000 mjek të ri, apo njerës të mjekësis, kanë emigru në Gjermani. Matë mirë që ka i ka Kosova. E kjo është qëtësuse? Është qëtësuse. Sepse edhe tjerë që të janë mirë, si të mirë, si vjetë, po këqyrin me shku në Gjermani, Gjermani si vynë mjek. Ta është njerës to në vendëse me pas një sistem të mirë fillë, sepse nësë kemi ndërtu sistem, ku ata që të janë sukseshëm në studime, kanë me u punësu këtu. Nuk kanë lidhje politike edhe nuk punëson edhe shkojnë në Gjermani edhe bëhen mjek të shkëllqyshëm në Gjermani për shambull, a na mesim këtu qështu. Qështu jemi ku populli jonë shkënë në Shkup, mas shumëti, ma dhe edhe vendet e tjera, jep shumë qindra miliona euro dalin jashtë Kosovës për shëndetësi e ma dhe i vujmë pëse kemi sistemi shëndetësor kështu që e kemi. Dhe për 10 vite patëm tri palë zjedhje nacionale, që i bjen asë njëherë nuk patëm zjedhje të regullta për 10 vite pavarësisë i shtetë. Qka do të të kjo? Po, tërëq, Partia Demokratike e Kosovës është e pa aftë që ta, mune që prapë e thëmë këto, që më të e thonë që 10 vjetë, ata nuk e kanë, ata e kanë rëzu qëto qeveri cilën e kanë kryu vetë. Në 2008-ën kanë ardhën pushtet, në 2010-ën e kanë ardhën qeverin e parë, kur kanë qenë bashkë me LTK-ën, në 2011-ën e ardhën prapën pushtet, ardhën në 2014-ën më njërë parakoshme, në 2014-ën e bonë qeverin prapë me LTK-ën, dhe ardhën në vitin 2017. E tash mi sigurit du të ardhën edhe këte ku janë tash. Edhe njerës tonë duhet me kuptu që së mundet 10 vjetë një parti me qenë pushtet, sepse nuk siel asë gjithë mirë ajo punë. Pra të eksiston vota e lirë, ti e ndëshkon një parti politike, e cila nuk po qeveris mirë dhe përkra një tjetër, e cila nëse dëshgënjene përkra një tjetër. Kjo është demokracia dhe vota e lirë. Anë që fse keni subjekt politike, cili me të vërtet po indimon në atë shumë zhvillimit të popullit mirëqenjës, atër e ma në atë mpushtet. Po na nuk e kemi pas rastin e tjilë për me i aleju vetës 10 vjetës i dominum prej PDK-s e cila që ka tash tjetër me i thonë, për posë që ka rritë në maksimum korupcionin edhe kështë përdorimin këtë vend, edhe na e ka marë ftyrën jashtë a Kosovës. A ka stabilitet duhur politikë vendin? Që ka mendoni?
Po si, si me e qka është stabiliteti politik? Qysh me e definuate? Si do ta definonim stabilitetin politik? A është e kuptuar drejt politika? Nuk e... Pa, stabilitet politik. Mm-hmm. Vendet, neve qka na vyn, është një qeveri reformatore e cila do ta ketë mandatin 4 vjeçar. Edhe cila do ta ketë për krahjen zgjedhje të tillë të qytetarëve të Kosovës, cilët ja mundsojnë qatë 4 vjetësh. Neve na vini qeveri cila edhe kanë me njerëz që kanë me udhëheqë atë qeveri, duhet me bëjë gjithçka për mja vërtetu mas pari popullit që Kosova mundet me qenë vend i jetushëm, mirë, cilë me sigurim mas ati 4 vjetësh në qeveri se s'kanë me umarmo me politikë, sepse kanë me ushtjerë në atë 4 vjetësh me i tregu që institucioni publik nuk është për me vjedhë, po është me shërby, me bëjë gjithçka me lidhë Kosovën me botë, me sjell investitor të huaj, me rregullu arsimin, me fillu me rregullu shëndetësinë, me na pru ma, me përgatit Kosovën për pak a shumë, se për 4 vjet s'mundesh, po për 6 po, për BE, me shti në NATO, me ndërtu ushtrinë e Kosovës, edhe në fundjet e merë gjenerata tjetër, e cila pasën. Dhe do të flasim edhe për çështjet e tjera, tani shkuas në ndërruar, shkputemi për pak qasë, rikthehemi pas pak. Vazhdojmë tutje mishë të dashur, jemi me deputetin Ilir Deda, me cilin po flasim për 10 vitet të Kosovës pavarësi. Zëri Deda, flasim tanit për integrimin e Kosovës në për organizata ndërkombëtare. Një gjë që po qalon nëse e ndani edhe ju këtë mendim, derisa në anën tjetër, Serbia po e bën punën e penguesit. Cili është komenti juaj? Na kemi hupë për krahin e këto të... Për mua një problem i cili ekziston në Kosovë është që gjonat e na nuk pëndrojnë. Na nështë në këtë 10 vjetësh përsëritemi shumë shpesh për fushat ku nuk ka progres, e bota pëndronë shumë shpejt. Edhe ndryshimi i shpejt në bot nuk do të thotë që është mirë për neve. Që po të thëmë, për të këto 3 vjetë, që na e kemi bloku vetën me demarkacion, na nuk e kemi pas asnjë sukses në integrim apo në antarësim në organizata ndërkombëtare, sepse s'na kanë përkrah shtetet, cili neve na vyjnë përkrahja e tyre. Nuk na kanë përkrah. Na mandej kemi pas politikën e jashtme e cila ka ndryshuar disa herë këto 10 vjet. Në fillim ka qenë jo s'po na vyjnë organizata ndërkombëtare, hajde njohje shteteve. Ma dhe ka pas një premje, kanë thonë, jo nuk duam më njohje të shteteve, ta shdojmë antarësime në organizata ndërkomtare, e masi që dështum në UNESCO, e dështum në Interpol, ta shpo thonë, jo ta shapet po na duhet njohja e vendeve tjera. Po kanë kalu 10 vjetë. Momentumi para 8 vjetëve, apo edhe para 6 vjetëve, ka qenë më i mirë për njohje të Kosovës, se sa që është sot. Sot e kemë mafështirë me hapë dyrë të vendet e tjera, me thonë një e Kosovën mas 10 vjetëve. Sa tas nuk e kuptojmë pse kjo ardh tash mas 10 vjetëve, ku ke qenë deri tash, pse s'ke komunikuar më shpesh në këto 10 vite, çka po thojnë në atë kontinent ku jeton ti për shembull në Evropë. Apo ju përkrojnë vendet e tjera? Jo, nuk po na përkrojnë vendet e tjera, sepse na po e bllokojmë veten. E 3 vjet me i hub në dinamikë ndërkombëtare është shumë. Neve nuk na duket shumë, po është shumë për një shtet i cili stagnon. E tash ku kemi metna, para nesh është ky opcioni që na duhet me nënshkru marrveshjen për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë deri në vitin e ardhshëm, deri në 2019, e me atë marrveshje të antarësohemi në OKB, e pas antarësimit në OKB do të antarësohemi në çdo organizatë ndërkombëtare. Domethënë, po tash jemi pengi çasoj sepse politika shtetënore e Kosovës ka qenë jo hajde po fokusohemi në dialog me Serbinë. E nuk është punu paralelisht për njohje individuale, me i tregu që normalizimi i marrëdhënieve mes nesh s'do të thotë legjitimim i Kosovës, po tash e kemi ndruate dhe jemi këtu ku jemi. Dhe le të përmendim një fakt, një subjekt politik ku ju keni qenë më parë, e shet si zgjidhjet vetë me bashkimin kombëtar. Dhe tani në anën tjetër e patëm kryeministrin Edi Rama,
në rastin e ditës solemne të pavarësisë në Parlamentin e Kosovës, e përmendi mundësinë për një presidencë të përbashkët. Si e komenton ju këtë? Si e shihni ju këtë? Por me që ai duhet të delë dhe ta sqaroj atë. Sepse ai në fillim tha Kosova, Shqipëria e dy shtetet pambaruna, si dy shtetet pambaruna duhet jemi në Bashkimin Evropian, si dy shtetet pambaruna ta kemi politikën e përbashkët sigurisë dhe të jashtme, që është edhe kriteri BE-s, do të thonë se është gjithë kështu, edhe më një herë tha edhe pse jo mos ta kemi një president përbashkët. Po duhet më shumë sqarim prej Edi Ramës, çka ka mendu ai me atë punë. Unë mendoj që në kohën kur janë shtu prap zërat mas 10 vjetëve për ndarjet Kosovës, të më dhënë që veriu i Kosovës të i përket Serbis, që na duhet jemi shumë të kujdeshëm që ka po flasim edhe në ditë ceremoniale, edhe të jemi të kujdeshëm edhe që ka po flasim në opinion publik, sepse mundemi me metë pa një pjesë jashtëzakonisht transishme të teritorit tonë. Unë e majnë menë të në vitin 2008 e nonë, kur u angazhojësha që të ketë një qasje ma proaktive ndaj sërbëve pri qeverisë Kosovës, që mos dhvim këtë ditë ku kemi arsët. Dhe kur më pëtëshë njerës ta është e keqë ndarja dhe pse është e keqë ndarja, zakoni shumica njerësve mendojnë trepqa. Dhe më thonë të mendojnë a vetëm trepqa, po nuk është vetëm trepqa, është edhe Gazivoda. 75% e liçenit Gazivodës është në teritorin e Kosovës. Prej që ati ishë liçeni, na me atë uj prodhojmë rrymë, aj uj shërben për tokat bujqësore në rafshin, në gjithë rafshin e Kosovës, është uj i pishëm në gjithë rafshin e Kosovës, kur ti he edhe nuk ekziston asë një shtetë në botë i cili he këdorë për resurseve dveta natyrore. Trepqa, ujë. Tash, unë smuj me besu që ka njerëz në udhëhecit Kosovës që menojnë që qash letë ti mundësh me he këdorë për resurseve dhe me na erondu jetën 1 milion njerëzve që jetojme në rafshtë Kosovës. Pse? Sepse s'po din qysh me integru 30.000 banorë në veri të Kosovës. Ajo është ma pak se Dardania lagja në Prishtinë. Qash, tash na për 30.000 banora, po se s'po kanë qasi proaktive. Se po dojnë një problem me udhëhecinë e Kosovës, e cila nuk është në kohën cilën duhet, në cilën jetojmë, ata e në të obsesionumë me rolin e tjune historikë. Si do t'i vlerësoj këta njerës historia? Edhe ajo pak i shtin edhe mos me edhe me margja gjithkohës vendime të gabueshme sepse nuk po mendojmë për histori. Na jemi projekti i shqiptarëve në Ballkan në shekullin e 21 është ky. Republika e Shqipërisë shtet i pavarur, Republika e Kosovës shtet i pavarur, shqiptarët në Maqedoni me drejta të barabarta me maqedonët, edhe drejta për shqiptarët në Luginë edhe në Malzi. Që kjo është hapësira shqiptare në Ballkan, ku gjithë kanë drejtë edhe vendimarje. Tash në Serbi po qalonë, sepse nasë po përkujtesëm i për shqiptarët në Luginë Preshevës, pa ajo problemi Kosovës, që s'po din që shmu përkujtesë për popull të vetë anej, edhe nuk po flasim për ta, as me t'huj, as me kërkon. Shqiptarët Maqedonijën shumë të forët sot, se sa që kanë qenë, edhe barabartë, dërsa na këtu him në eksperimente tila, jo tash ajdeja për janë djapim veriun Serbisë, pëse me adhon veriun Serbisë? Është e papranueshme. Edhe duhet me qenë të kujdesshëm. Na nuk guxojmë në momentin, në vitin, kur ndoshta na kepën një partesh të reja, këti shtetit tonë, dalim jo serios. Qysh po dalim? Pa. U përmen disa herë qështja liberalizimit të vizave, qështja demarkacionit. Si e shihni realisht qështjen e liberalizimit të vizave pas votimit të demarkacionit në kuvendë? Unë mendoj që në qeshor ka më marrë vendimi për liberalizim të vizave. Edhe na mund të lëvizim pa viza mës largu deri me 24 dhëtor viti 2018. Mës largu. Ta është dikush kishtonë në qeshor këna me lëviz pa viza, nuk është e vërtet së mundësh. Sepse në procedurat e BE-s, na duhet të ratifikojmë demarkacionin tash,
në shkurt, duhet shkon raporti i 34 rasteve për luftim korupcioni që është matët Kosova me njëherë në fund shkurtit, që në mars ata të fillojnë me mekanizmat të tyre në Komision Evropian, Parlament Evropian edhe në Këshill Evropian, cilat marin minimum 3 mujë ditë. Tash ata i kanë procedurat e veta, ata nuk mujnë me janë ashkallu, pëse na e në mësumë janë ashkallu gjonat. Që gjithë fundit 2018 është për logaritja Unë me lejtë mësë ljargo është 24 dhëtori 2018. Mm-hmm. E më herët është 7 ori 2018. Po nuk e shotë mundur më herët se 7 orë. Po shkak procedurave cilat janë në bëhej, jo pëse unë së pëdu. Po, flasim për sëri për politikën tash. Si e shihni moralin në politikë? Si e shihni etikën në politikë? Për të dalë pastaj tek një çështje tjetër. Ajo po më duket mua që është na nuk kemi mrimë ndërtu etik në politikë. Kish me pas morale etik në politikë, s'kish me pas korrupsion e kesh përdorime të pozicioneve publike. Po. Dhe kjo nga se Kosova për shembull vendi i cili kam ri me përparu shumë, është Britania e Madhe, e cilja ka një komision të etikës. Është komision shtetënor, por është i pamvarun, i cili ka shumë ndikim edhe në shkarkim të funksionarve publik, nëse e kanë thy etikën në punën e tyre. Qëre, veç dishka dhe t'ja sëqeroj njerës shikuesve. Njerësët, gjithë ne që jemi në deputet, ata që janë në qeveri, ministrat, zamesministrat, kryetari shtetit, kryetari kuvendit. Na jemi argat të popullit, sepse na paguhemi prej tatimeve të popullit. Unë e këtoja them edhe studentave të mi. Nëse ti e merë një mjeshtër në shpi, që një jetu e pagu me ta regullu një pjesë në shpi, a i tregon qka me bo, a i lena ti me bo shka dënë. Qashtu jemi dhe na cilë të paguemi pitatimeve t'juja, na jemi argat të juj. E njerës të menoj që na, që jënë argat e njerësve në politikë, nuk është ashtu. Që kjo do me thonë etika në politikë, kur ti, për duhet ma shumë presion për i popullit këtu. Jo njerës të me menoj që dikush është i nalt atje në funksion, po ajo është... Edhe të presim. Po ti e i nalë, sepse vota jote edhe tatimi jote e ka bo dikon transition. Të më thonë, na pagumi pipareve të popullit edhe jemi argat të popullit. E kur të kuptan që të populli i Kosovës, krejt populli i Kosovës, ka me ndru komplet mardhënja e shoqërisë me politikë. E na nuk jemi aty. Dhe ka shumë njerëz, edhe ju e përmendit më herët, ka shumë njerëz të mirë, por që nuk e shohin të arsyes që të inkuadrohen në politik. Kanë rezerva për të inkuadruar në politik. Si e vlerësoni ju këtë? Si e shihni ju këtë rezervë të shumë njerëzve të aftë, shumë njerëzve të suksesshëm të vendit tonë? Pa ta duhet të... E kanë obligim, a dini, pa e regullu Kosovën, nuk i kemi luksin me thonë s'po du valaun e mu angazhu për këtë punë, sepse ti angazhosh për regullim, për përparim të vendit tonë. A dini kur e shoh të mërim në këtë pikë ku njerëzit mund të thonë, jo, besoj se mirë na unë me politikë, e kam jetën time, punën time, është në momentin që varfëria në Kosovë bjen për fundi 10%-shit, ku papunësia sillet rreth 10%-shit, ku rroga mesatare është minimum dy fish më e madhe se sa që është sot, ku Kosova se ka asnjë sfidë ndërkombëtare, kur kush nuk ta sfidon shtetësinë, ku na jemi një vend ku ka drejtësi, ka barazi për gjithë, ku ka mundësi të barabarta për njerës tonë, po edhe je shumë ai shumë i kyqën me botën se sa që je sot. E qatë Kosovë mundët me ardha i luksi ku njerës të aftë mundë me thonë, unë veç du me e këshyri jetën të eme. Po jo në moment kur varfëria gjysa popullit e varfun, papunësia është e madhe, të ardhunat mesatar janë të pamjaftueshme për një jetë jo dinjitetshme, minimale, e tash korrupsioni është në hava, shumë i lartë, pasunimi jashtëligjshëm është i madh, sfidohet Republika e Kosovës për shteteve të cilat s'na kanë njoft,
e tash ti se ki luksin me thon valla unë s'po du, sepse jo qas gjatë ma përpara po, kanë vdek shumë njerëz, ama na duhet me menu jashta motivit personal. Na e kemi obligim edhe ndaj atyune që s'janë me neve, bre, por me mija njerëz kanë vdek për qëtë liri, e na tash qëtë liri duhet me e bo kuptim pljot. Ajo bot kuptim pljot duke u angazhu për përmirësim. E s'munësh më angazhu kur që është ndryshe, direkt, për pos në përmjet participimit në politik, dyta nëse kryon rjetë organizatave shoqni civile, nuk është e vetëm OJQ, po dhe më thonë qytetari aktive, media matë forta, qytetarë cilët nuk lejojnë budalakina me ndëgju për i politikanve, po i shtynë me u korektu, a bedin, për ndryshe, pse kanë vdek ata më herët, që me mujtë me ikë gjdo njeri pri Kosovësa, po mua din që më brengosë shumë kur të më thoi njerës të dirë kur është bot liberalizimi i vizave se përdu me ikë. Po nuk, a petë kanë me të këthy? Njerës të kanë, jënë të e keshë kuptu liberalizimin e vizave. Mas pari, ti ki drejten me atë pasaport mos me pas vizë, po asë nuk e din a ki me mujtë me dalë pi Kosovës, sa ti jënë kushtet që shdush me dalë pi Kosovës, e asë atë lojnë ata atje me hymë rana, nëse si plëson që ato kushtet. Nuk është ajo vetëm hypi unë në aeroplana, në autobus dhe shkova dikun jashtë. Ja, ti ki me metë këtu, me përmirësu që të venë. Të më thonë, shumë letë po i marin daljet. Mu po më pengon që s'po ka përpjekje të rinia për me ndru Kosovën. Mas letë jo me thonë, i ka unë e pi Kosovës. Po, mas e që të përpjek është një kohë për me e botë mirë. Edhe që nuk e kuptojnë njerës të ri sa shumë kanë peshë në Kosovë, në me një organizim pak matë mirë, rinor, edhe dyta me votën e tyre. E treta është angazhim direkt politik, po ata kanë peshë, nëse populli jonë është gjysa e popullitonjë në matrisë 30 vjetë, po ti mund është me ndru politikën e një cikl zgjedhor. Vetëm nuk shkon ajo me të ndime, që bëshim mua betë më herë. Duke shkon duke ledzu, duke informu, duke e pa që ka po të premton një parti politike tjetra, dhe a bot aja që ka po e premtojnë. Na e dim që nuk bot me ton dikush ka mishti 200.000 veta në punë. Dihe, se s'është e vërtet. Po me ton dikush unë e ishti 30.000 veta në punë, në këtë mënyrë ti dush me di që është aja e vërtet ajo. Edhe, dikush që ka qenë qeveri, e është pjesë një partijet korruptume, sun t'abë një jetër matë mirë. Ato dush me ndëshku me bot, e aja mundësin që tërkujtë. Pa, dhe si e shihni Kosovën në dekadën e dytë? A e një optimist? A keni qasjen sikur kur kishit në fillim? Jo. Kur është shpallë pavarësia? Jo, nuk e kom atë qasje mu. Unë jë mende optimist për vendin tonë. Se unë mendoj që nëse mujme e përmledhë dhe të vitëshin e kalium, dhe të vitëshin e kalium ka qenë na e kemi humbë gjdo mundësi që i kemi pasë. Jemi bo ekspert me i hup mundësit për të mirë në vendit tonë, por nuk janë hup të gjithat. Na ende ka mundësi që Kosova me qenë shumë e mirë sa që është sot. Po unë vetëm shpresoj që populli i jonë është më në fund i bindun që këta cilë na kanë qeverisë dhe na qeverisin nuk mujnë me e bo Kosovën matë mirë. Në qëfse ka njerëz në Kosovë që menojnë që këta që e qeverisin, kanë me e bo Kosovën matë mirë e kanë gabim. Edhe nuk ka me u bo më i mirë. Po, adin, së është ajo vedisim, sepse njerës tonë janë shumë të vedishëm, po është marje e përgjëtsisë. Në bërjen e Kosovës më të mirë, gjdo njeri që jetonë në këtë Kosovë duhet me marë përgjëtsin e vetë. Do tjetë Kosova dhe Balkani, si me thonë, arene interesave të superfuqive? Po, është arene interesave, tash edhe na mundemi gjithë me u bo antarë të BE-së për 10 vjetë, edhe na, edhe Kosova mund për 10 vjetë me qenë antarë e Bashkimit Evropian, nëse punojmë natyrisht, ashtu si që duhet, është lista kërkesave së latë na duhet mi përmbush, edhe Shqipnia, edhe Malizie, Bosna, Maqedonia, Serbia, po edhe përshka këtë prishjes të përëndimit me Rusinë. Të me thonë, Rusia, e cila nuk është më pjesë një politiket përbashkët me përëndimin, dhe cila po i shkakton probleme, e ka këthy Balkanin në Evropën fokus, ku më në fund ata po e shojnë që s'munësh me e majtë Balkanin jashtë a BE-së, edhe nga kanë dhonë një mundësi, një shtytës
që me u pregadit që dikur mes 2025-ës dhe 2030-ës na me u antarësu në bashkimin evropian. Po para te duhet me punu shumë. Ka mundësi, unë jam optimist. Unë që po mendoj që në 2028-ën na kena me qenë në pra, nuk kemi me qenë duke negociu për antarësim. Ta shë jo ma real. Për parat kisha thonë kena me qenë mrenda. Kemi me qenë duke negociu për antarësim, kemi me qenë në NATO, kemi me qenë në OKB. Nëse ndronë qeverisja në Kosovë, gjendja ekonomiki ka me qenë dy fish më e mirë se sa që është sot, minimum. Edhe Kosova ka me qenë ven shumë me popull më të knaqur se sa që është sot. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Kishim knaqësi. Faleminderit shumë ftesë, knaqësia ishte e imja. Faleminderit edhe një herë shikues të nderuar, kjo ishte biseda sot me në emisionin Zëri i Arsyes. Ju faleminderit që na ndoqët, takohemi në emisione të tjera, deri atëherë mirëmbrëmje.